një parti e lanë për ta formuar një të re. Të martën në ditën e punëtorëve Visarymiri e Duga Gjingorani e bën hapin e parë. Nga objekti kuvendit të Kosovës në emër të grupit të deputetëve të pavarur, prezantuan synimet e subjektit të ri nëpërmjet një dokumenti të cilin e quajtën deklarata e parimeve. Ata thanë se po duan të shpëtojnë popullin nga një dekadë e keq qeverisjes shtetërore. Ne angazhohemi për një sistem politik e ekonomik i cili as nuk diskriminon e as nuk privilegjon dhe i cili garanton barazit plot gjinore, gjyqësor të pavarur, administrat funksionale, shëndetësi efikase dhe shkollim cilësor për secilin pjesëtar të shoqërisë padalim. Ne besojmë se popullit Kosovës, si edhe popullit tjerë, i takon e drejta në vetëvendosje. Por emrin që do ta mbaj subjekti i tyre nuk folën, duke thënë se nuk kanë vendosur ende. Por, Ymeri është i bindur në bashkëpunimin me partitë tjera, përfshirë këtu edhe vetëvendosjen nga e cila u larguan. Ne jemi të gatshëm edhe të hapon për bashkëpunim, mirë po ne nuk mund të akuzojmë bashkëpunimin me tjerë nëse ata nuk dojnë një gjatë tjilë. Për sa më përket neve, në gjitha ato pika në të cilat pajtohemi, jo vetëm me grupin parlamentar të vetëvendosjes, por me subjekte tjera do të kemi bashkëpunim për çështjet që pajtohemi në pika që pajtohemi. Ndërkaq deputeti tjetër Dugagjin Gorani tha se pjesët e para të deklaratës themeluese do të evoluojnë në të ardhmen. Në këtë deklarat angazhohemi për një republikë qytetare ku të gjithë gëzojnë drejtat e njëjta, ku jetohet bashkërisht në paqe dhe ku kulturat e ndryshme zhvillohen lirshëm. Sipas deputetëve Gorani e Ymeri, deklarata e parimeve që këta e shpalosën përveç GDP-s, mbledh rreth vetes dhe një grup njerëzish, të cilët janë dakorduar që rrugtimin politik do ta bëjnë së bashku në të ardhmen.